pa mundësi me gjithë. Qysh? Ju duhet me bashkëpunu me ne. Njëka njëka mi vërata me. Po me vla fund. Një fajtor të. Let's get this straight right now, sir. You will have your money in your account. Kujdes gjatë rrugës. Gjensin, policin. O shlek dhe kryetorin e shtetit e broj. Tash. O krygenc, moje vetëm. Bolec? Bolec? Si e o bez? Njëka mi vërata me.